Në cak, hyri 3 sekunda me vënejës karshi i fituesit. Kështu, atleti Kosovar, Musa Hajdari, nuk arriti që të kaloj më tutje në lojrat e Rios. Aj në grupin e parë në kategorin 800 metra doli i para fundit. Koha e ti, këtu ishte 1 minut 28 sekunda e 21 të qintat, duke mos arrit që të përmirsoj as rekordin e ti personal. Por me gjitha të, doli më i mirë se 24 atlet të tjerë, që ura dhe të mpasti, pasi që nga 58 garuas, Kosovari renditet i 34-ti. Faktorët që pengojnë aktualisht rritjen e atletve Kosovar, për kita zimata të vendeve më të zhvilluara, agjencia e lajmeve Reuters i kishte pasqyruar në një kronik që nxirrte në pa kushtet në të cilat bëheshin gati atletët Kosovar për Rion. Por garuesit Kosovar për faqësimin e tyre në Brazil e përmbyllin nesër. Është atleti Aviona Kryeziu, sportistja e fundit kosovare që do të paraqitet në Olimpiadën e si vjeme, që edhe rezultoi historike për shtetin e ri.